Rikthehet në edicionin e dytë, një event shumë I rëndësishëm edhe një event që pati një sukses absolut, Muza Competition. Do të bisedojmë me Andriola Kambo, organizatore, drejtore, ekzekutive, Unionit të Bashkive Shqiptare në rajon. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Kënaqësi gjithmonë, vish të prezantosh klasë për Muza. Edhe ta nisësh ditën me muzën, them që është bukur. Është bukur vërtet, edhe ju keni qenë muzë edhe për shumë të rinj, të cilët kanë gjetur një hapësirë edhe një mundësi për të shprehur edhe për të shpalosur talentin e madh që pas kanë patur sa të rinj të talentuar, edhe ne në këtë mënyrë patëm mundësinë që t'i shihnim edhe t'i vlerësonim. Jemi gjithashtu me Kiara Musabelliu, finaliste edicionit të parë të Muza Competition. Përshëndetje, mirë se ke ardhur. Faleminderit. Me shumë sharm edhe veshja jote tregon shumë për atë që ti bën në të përditshmen tënde. Shumë faleminderit. Me risi edicionit të dytë, kishe imaginuar gjithë impaktin e hënën që do të merrte edicionit të parë, si nisi dhe si po transformohet Muza Competition? Në fakt, nuk e kisha menduar. Kur kam ullur dhe kam shkruar të projektin e parë të Muzës, ka qenë një dëshirë e madhe për trashëgimin kulturore, duke pasur backgroundin tim, historik, edhe dashurin e madhe. Dashurin për etnografin, duke ditë potencialet turistike që ne kemi në rajon, se në fakt Muza në vetvete, në objektivën dhe në qëllimin e saj, ka turizmi rajonal. Dhe në përmjet elementeve të trashëgimisë kulturore, ishte qëllimi që unë të prezentoja dhe të promovoja një rajon të caktuar. Për shembull, nëse flasim për Xhubletën, që ne kemi dhe tashmë kemi në kemi hecur dhe kemi avancuar duke futur në trashëgimin kulturore dhe duke çuar dhe në instancat më të larta të saj, flasim për malësinë e madhe. Dhe malësia e madhe si mund të vijë më bukur nëse vjen në një fashion dhe vjen ta veshim në një veshje të përditshme. Ky ka qenë dhe qëllimi im kryesor, se nuk është se I përkas fushës modës dhe backgroundi nuk është se kam as designer. Por ka dyshim që e çmon të bukurën, e vlerëson. Mendoj, jo vetëm që e vlerësoj e çmoj të bukurën, por pash si një logjik mendimi që ne kemi shumë nevojë të orientojmë të rit në treg. Dhe pikërisht ky treg duke u lidhur me turizmin, duke u lidhur me pjesën e ekonomisë të qyteteve, duke u lidhur me të rit që kanë nevojë për orientim, mendova që ky do ishte projekti që do jepte mundësi, siç ka dhe vetë do frymëzoj emrin Muza, dhe prandaj është vendosë dhe emri, edhe kur e shef Muzën tashmë kur mbaroj edicionin parë, unë e shifja me kujdes dhe thoja që okej, që elementi I mungon të Muzës në edicionin e parë dhe që do s'jel unë, se të kito është të te kalosh vete, është gjëja më e vështirë, por besoj edhe sfida më e bukur. Dhe Muza këtë vit do ketë shumë risi, do ketë risin e parë që pritet kemi jurin, në ashtohen element të ri dhe personazhe shumë të njohur në fushë. Edhe një vit më parë duhet të themi se ka qenë një juri shumë serioze. Juria vazhdon të jetë e njëjta, po vetëm thjesht do shtohemi. Bukur. Edhe të nderuar që kemi pas profesor Fadilin, Enadën, Valdrin Sahitin. E themi kush do t'i bashkohet kësaj jurie këtë vit? Akoma jo, por presim të të kemi surpriza dhe besoj që do jetë po një emër dinjitos, sa po si që kemi dhe emrat të tjerë të juriston të ndëruar, që në fakt në jam dhe fatë dhe gjithë të rrit, jam dhe fatë që kanë një mundësi të tilë, sepse juria në fakt u bënë njësh. Po, ashtu. Bënë njësh me gjithë finalistët, dhe ne në vërtet ndam 3 çmime, por në fakt të 10 finalistët ishin fitues për mua dhe për jurin, sepse ishin zgjedhje shumë e vështirë për to dhe të ndash kush ishin më të mirët, më besoj që ka qenë sfida më e madhe që ato kanë pasur. E vërtet edhe për ne si publik që I duar trokitëm ishte shumë e vështirë të diferencojë njërin nga tjetri, sepse ishin në të njëjtin nivel. Si ka qenë ky vit për ty? Për çfarë të ka ndihmuar Muza Competition? Muza më ndihmoi që pasionin për fashion design ta materializoja në projekt konkret, se jo pak është një fashion show me veshjet e tua të siluara nga unë, është më ka shërbyer shumë. Këtë komunikim me të rinjtë e tjerë që ishin pjesë e Muza Competition,
Po, pa tjetër. Si ka ndikuar tek ta, tek puna e tyre? Sepse pati jo vetëm një vlerësim, por edhe një vlerësim monetar, cili të jep mundësin, pa tjetër të jep mundësin që të zhvillosh artin tënd. Po, besoj që për të gjithë janë hapur rrugë të reja për të zhvilluar pasionin e tyre. Kemi dikën që është punësuar për një emër të madhe, ka ndodhur diçka për ta nënvizuar, për ta ndihmuar Kejdin. Po. Kejdi ka bërë një veshje për një këngëtare që... Të gjithë, pra të 10 finalistët tanë kanë pas, jo vetëm se janë të talentuar, që kjo nuk ka diskutim, janë super të talentuar, kanë pas mundësi të jashtëzakonshme që të punojnë dhe kanë hapur dhe brendet e tyre. Pikërisht, kjo është logjika. Dhe në fillimet, kur ne kemi kërkuar skicat, dhe të kishin çdo aplikant që merrte pjesë në Muza, siç ndodhte edhe në edicionin e dytë, ne i kemi vendosur si këto të emërtojnë, të kenë një emërtim, po jo pa qëllim, që do të thotë ky është emri i brendit që vjen, pra krijon markën e tyre me një sfilat dinjitoze. Me sfilat dinjitoze, e kuruar në çdo detaj, me vizibilitetin më të madh të mundshëm. Po ndërkohë këto vit i shtohet revista e parë e Muzës, që dhe edicioni i parë dhe i dyti do dali këtë vit. Në të dyja gjuhët, në shqipe dhe në anglisht, pra, besoj që është gjëja më e mirë që ne i japim dhe i ofrojmë të rive. Ka patur aplikime dhe interes? Nuk di të them sakt se sa shumë, por një interes i jashtëzakonshëm që më ka rritë më tepër përgjithësi, të bën që çdo hap dhe çdo fjalë që e thua është një përgjithësi e madhe, sepse do të thotë që ka një besim të jashtëzakonshëm. Dhe ky edicion dhe ky projekt ka ngjallë besim dhe shoh diaspora është shumë e përfshirë. Jemi ende në kohë për të bërë ftesë, për të gjithë të rinj që duan. Patjetër, kemi 10 ditë kohë që të gjithë të rinj që janë të apasionuar në fashion design dhe të drejtë trashëgimisë kulturore, të shohin ato si një mundësi në këtë fushë dhe ne të kemi veshje të përditshme, po të kemi edhe në mbrëmje, të kemi edhe gjatë ditës, siç ka veshur dhe unë kam veshur dizajnin tim. Dhe ka qenë një ndër veshjet që ka qenë pjesë e sfilatës. Është gjëja më e mirë dhe mundësia e tyre, nuk duhet humbur, pra ku flasim për një mundësi, ja ku është mundësia, nuk duhet kemi stereotip, po duhet provojmë, dhe duhet jemi gjithmonë me atë dëshëmirësin dhe dashurin, themon, për të bërë diçka të bukur, nëse do të bësh diçka të bukur, e bukra të ndjekë, dhe duhet ta besosh, vlerësosh veten, kohën dhe mundësin, është një mundësi dhe kjo mundësi nuk duhet humbur. I bëj thirrje të gjithë të rive nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Malizi, Lugina e Preshevës, diaspora jonë, që kemi të ri të talentuar mjaft dhe duhet të rregojmë veten, sepse të gjithë dhe juria që ne kemi është shumë prestigjioze, është një juri shumë e përgjegjshme, edhe pse janë njerëz që kanë një agjend super të ngjeshur, kanë gjetë kohën dhe e kanë vlerësuar çdo aplikim me shumë seriozitet, po ndërkohë po flas një batut tani, thonë tani kemi filluar shkollën dhe këto ditët që është përzjedhja, në të vërtet janë shumë orë punë për to, se të kesh mbi 360, për shumë 365 aplikime që kemi pas 10. Një vit më parë. Dhe të nxjerrësh për fazën e parë 35 aplikantët e fazës parë, dhe më pas nga 35 e 10, është një punë e madhe, konsiderueshme. Ne shohim vetëm atë sfilatën dhe eventin e bukur, kjara më hishëm dhe më originale, se kaq nuk mund të bie, nuk mund të kishe një veshje, dhe është më dinjitoze se sa çdo veshje që mban një markë të madhe me emër botëror. Kjo ishte qëllimi. Pjesëmarrësit e një viti më parë mund të bëhen sërish pjesë. Patjetër, këto do ndaj jo në sfilat. Jo në sfilat. Por këtë herë un kam thënë që Muza është një familje e madhe. Familje e madhe do të thotë që vetë 10 finalistët do kenë mundësi të ndajnë eksperiencën. Pra ne do krijojmë një workshop dhe ndar në tre panele. Paneli i parë që i përket etnografisë, mos abuzoj me to, që kemi profesoreshën tonë të nderuar zonjën afër dita Unuzi,
Të dytën kemi si të ndërtojmë një plan biznesi, që kemi një firmë ndërkombëtare, një kompani e madhe që do e bëj këtë, që të shohim një tregun rajonal dhe atë evropian si një mundësi për të operuar. Dhe e treta modul që do jem pikërisht aplikant të 10 finalistë, do ndajnë eksperiencën e tyre dhe kush është sfida dhe si mund të jesh më praktik dhe mos ndjekësh vështirësitë që patën, e kupton? Kjo është e gjithë logjika, të jemi më praktik, të fitojmë kohë dhe të japim kohë veshjeve dhe ne, për shembull, unë kam mësuar nga kjo gjëja. Jam e bindur dhe unë ju mirëpres sërish në ditët e aktivitetit, në ditët e eventit, që janë datat? Datat akoma nuk janë të fiksuara, po muaj qeshor, mesi muaj qeshor do jetë Muza. Bukur, kur edhe ditët do të jenë të bukura dhe koha për të shijuar. Mirupafshim nesër, faleminderit. Kënaqësi.